Zbulesa ose apokalipsi Jezu Krishtit, shfaqur gjonit. Kapitulli 2, paragrafi i parë. Angelit të kishës së Efesit shkruaj, këtë thot ai që mban të 7 yjet në të djathën e ti dhe që ecën në mes të 7 shandanve të prejari. Oni një veprat e tua, mundin tënd dhe durimin tënd, edhe se si s'mund t'i durosh të këqind. Si mund t'i durosh? Ti i vurën në provë ata që pretendojnë se janë apostujt dhe nuk janë dhe i gjetë gënjeshtar. Ti ke duruar, ke qëndrueshmëri dhe për hir të emrit tim je munduar pa u lodhur. Por kam diçka kundër teje, sepse dashurinë tënde të parë e le. Kujtohu pra se nga ke rënë, pendohu dhe bëj veprat të para. Ne mos do të vi së shpeti të ti dhe do të luaj shandanin tënd nga vendi i vet, nëse nuk pendohesh. Por ti ke këtë që ju urren veprat e nikolaitëve që ju urrej edhe unë. Kush ka vesh le të dëgjoj atë që u thot fryma kishave, kujt fiton do t'i jap të haj nga pema jetës që është në mes të parajsës së Perëndis. Amin. Kisha e Efesit është një kishë që veproi vazhdoi në mënyrë të lavdishme me apostullin Paul, vazhdoi jo shumë vite përpara, por rreth viteve të 55 pra pas Krishtit, dhe tani kemi këtë që shkruhet nga Gjoni zbulesa në vitin 95, domethënë 40 vjet pas. Në qoftë se dikush është 65 vjeç sikur unë, përpara 45 vjetësh isha 20 vjeç. Pra 40 vjet përpara, 40 vjet më të lavdishmet. Ungjilli u predikua atëherë në të gjithë Azinë në mënyrë të mrekullueshme dhe me madhështi, duke bërë Perëndia. E gjithë Azia besoi dhe dëgjuan dhe besuan, dhe u krijua kisha e bukur e Efesit, por dhe të gjitha kishat e Azias, të 7 kishat që përshkruan këtu fjala e Perëndisë. Dhe pak vite më vonë, nga 54, do më thënë në 60 dhe 62-shin, pas 6 vjetësh, rreth viteve 60, u dërgoi edhe një letër apostulli Paul drejt kishës së Efesit, një letër shumë të bukur, duke lavdëruar këtë kishë, një kishë ku më të vërtetë në të cilën lavdërohej Krishti. Kisha e shumica e besimtarëve, gjithë secili nga ato. Në 96-ën shumë do të jetonin nga ajo kishë që besuan atëherë në 55-ën. Shumë do të ishin gjallë, do të thoja, që jetonin pra. Pas 40 vjetësh që krijua kisha, shumë do të ishin gjallë ato që morën dhe lexuan letrën e apostullit Paul në vitet 60, dhe shumë do të ishin gjallë nga ata që e njoftën lavdinë e Perëndisë deri në 95-ën apo 96-ën. Është një kishë për të cilën Zoti tani më thotë se ke shumë vepra të mira. Se ke e vlerëson mundin e Zoti, mundin e kësaj kishe që bën vëllezërit dhe motrat në atë kishë, se ka durim dhe mund të ndëroj, sa kishe bukur e, ka dallim të dalloj rrezikun të gënjeshtrën nga e vërteta e, ka mundësin edhe të provoj, sepse ka dituri dhe menqëri, duke i dhenë në provë ata që pretendojnë si janë apostoje, dhe vuan si kish e Krishtit, por nuk i humb shpresat e saja, nuk mpaket. Një kish ku do të thonim vëlezër dhe besimtar të mrekullueshëm, ku nuk mund t'ju gjesh dot ndonjë mungesë, besim, shpresë, durim, dashuri, dallim, vëllezër të sprovuar, por ajo që ka rëndësi nuk është se çfarë shohim ne në veten tonë apo tek të tjerët, apo se çfarë shohin të tjerët tek ne. Qoftë ajo është se shohim ne në veten tonë apo të tjerët në ne, është shumë e keqe apo shumë e mirë, nuk ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është se çfarë shikon Krishti në çdo njerin nga ne, sepse nga ata që shikon Krishti tek çdo njeri nga ne, mvaret e ardhmja jonë. Dhe e ardhmja dikur nuk ishte kaq e rrezikshme, sepse prisnim se do të rriteshim, do të plakeshim, do të vijë Zoti të na marrë, dhe në momentin e fundit akoma do të pendoheshim dhe do të ciktim.
Por ardhja tani është e padukshme. Sepse fundi i gjithçkajet është afër. Për një moment papritur, në atë moment që nuk e presim, do të thënë atë moment që nuk e mendojmë, thot Krishti për rrëmbimin, ka për të dëgjuar bëria dhe zeri kryengjullit dhe ka për të dëgjuar bëria e Perëndis. Dhe duhet të jemi gati. Dhe përgatitja jonë mvaret nga ato gjëra që shikon Krishti në zemrën tënde, vëlla dhe motër, dhe në zemrën time. Ajo që shikon Krishti në zemrën e bariut të kishës së Efesit, nga e cili varen edhe njerëz të tjerë, ajo që shikon në zemrën e babait që është në kishë, ku nga ai varet e gjithë familja, ato gjëra që shikon tek nëna mvaren fëmijët. Nga ajo që shikon tek pleqet mvaren vëllezërit dhe motrat. Nga ato që shoh tek vëllezërit e vjetër, ku do të jenë tip i kopës, dhe mvaren shumë gjëra nga këto. Nga ato gjëra që shoh tek djakët, tek familjet e tyre, tek pleqet e kishës dhe tek familjet e tyre, të cilët do të jenë shembull për kopën e Zotit, dhe mvaren shumë njerëz nga këta. Kjo ka rëndësi. Sepse nuk je vetëm. Dhe që në marrëdhënien tënde me Krishtin je vetëm. Por nuk je vetëm në... Sepse pranë teje ke njerëz ku mundesh, ashtu sikur se duhet, sipas fjalës së Perëndis, ti përforcosh, ti ngushëllosh dhe ti ndihmosh. Ose mundesh ti skandalizosh dhe ti shembesh fare. Dhe është e shkruar se skandalet patjetër që do të vinë. Mirë ato njerëz që do t'i sjellin skandalet. Nuk është e mundur pra që një motër e vjetër, një grua e një dhjaku apo e një plaku të kishës të mos jetë shembull në kishë. Të thojnë, ja, një grua e shenjtë e Perëndis, pavarësisht nga mosha që ka. Të rinjt të jenë shembull në kishë. Fëmijët të jenë shembull në kopën e Zotit. Gjithë se cilin nga ne të jetë shembull. Dhe shumë më tepër Perëndia të na ruaj pleqt dhe bariu i kishës që të jenë shembull. Dhe familjet e tyre, gratë e tyre dhe fëmijët e tyre. Sikur se thot Ungjilli i Jezu Krishtit, jo sikur të doj zemra jonë, as sikur të mendoj logjika jonë, gratë me veshje të thjeshta, jo me minifund, jo me rroba të ndryshme të dukshme, Zotit të na ruaj, me veshje të thjesht, me mirësi, me shëtërim dhe me pastërti, me respekt. Dhe shumë të tjera do të doja të thoja, por do të mund të thoja, por nuk dua të them. Por të gjithë i dim të tjerat. Në kishën e Krishtit nuk i je vetëm. Është edhe Krishti që na shikon. Dhe Perëndis i përket që ti shoh të gjithë njerëzit. Dhe nga sjellja jonë dhe mënyra jonë mvaret mirësia e Perëndis ndaj nesh për familjen tonë dhe për të gjithë ata që jemi me ta, do më thënë. Sepse tek populli Izraelit i kishte thënë atë herë, kishte thënë gjëra shumë serioze duke i thënë se edhe për ju, edhe për fëmijët tuaj, edhe për niprit dhe mbesat tuaj, unë do të veproj si pas mënyrës dhe si pas sjelljes tuaj. Dhe kjo nuk është vetëm ku është shumë serioze, por e shohim edhe gjithë ditë. Shohim mirësin e Perëndis tek disa njerëz, të cilët mundohen dhe qëndrojnë, dhe nuk e shohim atë tek njerëz të tjerë. Por kjo nuk du të thotë se për një moment kur të vinë vuajtjet dhe provat se janë nga mëkati,
Jo, provat në jetën tonë vinë, qoftë vinë për mësim, ku është edhe gjykimi dhe rregullimi, qoftë për të dhënë fryt, sikur se erdhi për Krishtin, ku nëpërmjet vujtjes së tij shpëtuam ne, apo qoftë për mëshirën e Perëndis, ku Zoti do të na ruaj nga diçka e keqe dhe na ndalon me një diçka shumë të vështirë, të na ruaj nga një diçka më e keqe që mund të ndodhte. Dhe më rëndësishme nga të gjitha, nuk na jep të drejtën Perëndia që të shohim pranë nesh për të gjykuar dhe për të folur për të tjerët. Duke thënë se në qoftë se gjykoni, do të gjykoheni. Në qoftë se dënoni, do të dënoheni. Por ajo që na kërkon Perëndia është që të shohim brenda nesh. Në zemrën tonë, në shpirtin tonë, në mendjen tonë dhe në zemrën tonë. Nëse me të vërtet është mësuesi jon Krishti. Nëse me të vërtet drejtuesi jon është Krishti. Të shohim nëse me të vërtet ati jon është ati qiellor. Nëse në të vërtet është udha e vërteta dhe jeta në jetën tonë Krishti. Dhe në qoftë se jeta jon frymërore caktohet si e pëlqyeshme përpara Perëndis, në se çfarë besojmë, në se çfarë jemi dhe në fund në çfarë bëjmë. I them dhe një herë tjetër që të mos i harrojmë. Kush je? Je bir i Perëndis, në të cilin në ku kënaqet Perëndia me ty. Ky është biri im i kënaqur, në të cilin jam kënaqur. A je bir i Perëndis, në të cilin kënaqet Perëndia? Cili është besimi yt? Besimi yt është i fiksuar në fjalën e shkruar të Perëndis. Në këtë ungjill të vërtet, në emër të Jezu Krishtit, dhe kush të drejton, apo kush të këshillon? Të këshillon fryma e shejt, apo fryma e botës? Të këshillon fryma e lavdisë e Perëndis, apo të këshillon fryma e përndjekjes që përndoqen pra Jezu Krishtin. Dhe nëse do në të shohësh se kush apo se cila je, në që se do në të shohësh se kush të mëson dhe se kush të drejton, qëndrë për para pasqyres dhe shikoj e pak vetën tënde. Nëse ke shumë ngjyra në vetën tënde dhe jo një thjeshtësi, qëndrë për para fjales e Perëndis dhe shikoj e zemrën tënde, nëse është e pastër dhe nuk është e mbushur me hidhërime, akoma edhe me ligësi, dhe shiko edhe frymën tënde ose mendjen tënde, nëse është një frymë apo një mendje e përulur. Dhe dhe të shohësh shumë mirë se kush je, se kush të mëson dhe se kush të drejton. Për këtë arsye, na thërret dhe thërret kishen e Efesit. Edhe pse ke kaq shumë vepra të mira, në durim, në dallim, në besim, edhe pse ke kaq vepra të mira në mund apo në flijime, por të mjo mungon një diçka kaq e vogël, por kjo kaq e vogël sigurisht është e shkruar se pak maja e bën gjithë brumin të zihet. Pra kaq gjë e vogël se nuk më don sikur më ke dashur përpara. Pra e le dashurinë e parë. Veprat e tua nuk kanë të njëjtat lëvizje tani sikur kishin atëherë. Atëherë veprat e tua ja i bëje me shumë dashuri, por tani veprat e tua bëhen pak me pak me pak dashuri. Mbas është që të dukesh, mbas i bën veprimet dhe punët nga që e ke zakon apo e ke detyrim, por nuk i bën për dashuri. Perëndia don dashurinë e plot. Një dashuri të plot ndaj ti, ku nuk mund t'ua përshkruaj, por mund t'ju them që t'ja kërkojnë Perëndis. Nuk mundem t'ju them se si është kjo dashuri, ku thot fjala Perëndis se dashuria e Krishtit të i kalon çdo mendje. Nuk e di se çfarë do të thotë të duash Krishtin me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin dhe me gjithë forcën tënde. Nuk e di se çfarë do të thotë të duash vëllain tënd sikur të ka dashur Krishti apo sikur të dën Krishti.
Nuk di ç'do të thot, të duash të afërmin tënd, sikur veten tënde, mbase mund ta fantazoj, por nuk di sepse nuk kam eksperiencë për këtë. Por një gjë mundem t'ju them. Se ai që na këshillon dhe ai që na urdhëron, ai din ka provoja të tilla dhe mundet të na jap. Por për ne mjafton që të pendohemi. Mjafton vetëm në qoftë se themi se o Zot, jam i mangët. Në shumë jam fajtor. Nuk jam i tillë Zot për me bej. Nuk mundem për me bej. Mbase dua. Por më jep dëshira kohë më të madhe. Më ndihmo të jem bir yt në të cilin kënaqesh. Të jem shërbëtor yt në të cilin e mëson. Dhe të jem njëri të cilin e drejton. Sepse kjo e pakta, dashuria pra kur të paksohet, ose kjo e vogla kur vazhdon të shtohet mungesa e dashuris, atëherë do të drejtoj që të detyroj Perëndin ta lëviz shëndanin ton. Nuk e di se si t'ju a them se çfarë do të thotë kjo, por do të jetë e tmerrshme po të marr Zoti atë që të ka dhënë, sepse askush nuk mund të marr atë që të ka dhënë Perëndia, por do të jetë e tmerrshme. Nuk e di se çfarë ke, por e di se çfarë do që të kesh, çfarë do të mirë që ti ke, Krishti ta ka dhënë. Do të jetë e tmerrshme të marr Krishti të mirën që të ka dhënë. Dhe mos e shikoni vëllezër dhe motra se kjo ka për të ndodhur tek të tjerët dhe jo tek mua. Sepse nëse është shkruajtur se gjykimi vazhdon nga shtëpia e Zotit dhe gjithë secili nga ne e shtëpi e Perëndisë së gjallë, sepse fryma e shenjtë banon në ne. Tempulli i Perëndisë. Dhe nga që shumë nuk i di, ju thash, dhe kam të drejtë sepse nuk di shumë gjëra, dhe nga që dhe apostulli Paul dhe fjala e Perëndisë e din se nuk dim, e din se çfarë do të thotë. Nuk e din çfarë do të thotë të duam Perëndin, të duam të afërmin ton, të duam njëri tjetrin. Nuk e di mirë se çfarë do të thotë. Nuk e di çfarë do të thotë të jem biri i Perëndis, i kënaqur në sytë e Perëndis, të më mësoj Krishti, të më dhëzoj fryma e shenjtë, por një gjë e di se dua o Zot dhe mundet Perëndia ta bëjë në mua. Dhe për këtë arsye dhe lutet apostulli Paul duke thënë: "Për këtë edhe unë nuk pushoj se falenderuar i Perëndin për të gjithë ju, por duke kujtuar gjithmonë gjithë cilin nga ju në lutjet tuaja, në lutjet e mia," tha apostulli Paul të kisha Efesianëve në vitin 60 pas Krishtit, 35 vjet përpara se ti thoshte se kam diçka kundër teje. Për këtë arsye pendohu që të mos e lëvizi shandanin tënd nga vendi. Thot pra, i lutem Perëndis që t'ju jape frymë zbuleset që të mësoni, frymë diturie dhe frymë zbuleset në njohurinë e Tij. Tek paragrafi 17 kapitulli i parë. I lutem Perëndis dhe Perëndia tani lutet për ju dhe për mua që të na jape frymë diturie dhe frymë zbuleset që të mundemi të njohim, që të ndriçohen sytë e zemrës tonë, sytë e mendjes tonë, që të dini cila është shpresa e thirrjes sonë. A e ke kuptuar se pse të ka thirrur? Që të të bëj mbret në jetë të jetëve, që të mbretërosh në përjetësi, që të jesh i ngjashëm me Perëndin, që të banosh në përjetësi në lavdin e Perëndisë. Nuk e ke kuptuar, asu nuk e kam kuptuar. Zot, më ndriqo mendjen që të kuptojmë shpresën e thirrjes tënde, të kuptojmë se për ku na ke thirrur. Nuk na ka thirrur të vim në kishë, të qëndrojmë 1-2 orë, të hapë së bashku, të agjërojmë së bashku dhe të lutemi. Por na ka thirrur që të jemi në përjetësi me te, në lavdin e ti, të ngjashëm me te, të mbretërojmë me engjëjt, me kryengjëjt, me kerubinët, me serafinët, me të gjitha fuqitë qiellore.
Na jep o Zot të kuptojmë shpresën e thirrjes tënde. Të kuptojmë se cila është ftesa, cila është ajo e ardhme që ka caktuar për ne, në qoftë se ne pendohemi, kthehemi dhe bëjmë veprat e para. Nëse ne pendohemi dhe i kërkojmë Perëndis të na ndihmojë që të jemi sikur se na don Perëndia. E dyta, apostulli Paul thotë i lutëm Perëndis që të jap frymë diturie dhe frymë zbulesët që të njihni se cila është pasuria e lavdis së trashëgimis së Perëndis në të shenjtët e tij. Unë e di nga baba im se çfarë kam trashëguar. Unë i njeh njerëzit të cilët trashëguar shumë pasuri nga prindrit e tyre. Por Perëndia don të dim nga ati jonë qëllor se cila do të jetë trashëgimia jonë. Çfarë do të trashëgojmë? Pasurin e lavdis së trashëgimis së ti, por tek të shenjtët do të bëhet kjo. Vetëm tek të shenjtët. Tek ata që janë të thirrur, tek ata që s'kanë për të mbajtur botën, as gjërat s'kanë për të dashur gjërat e botës. Dhe e treta, cila është madhështia e jashtëzakonshme fuqisë së Perëndis ndaj nesh që besuam. Mundësisht thot sipas veprimit të forcës së fuqisë së tij. Me cilën forcë vepron në jetën tënde Perëndia? Nuk mund t'i largohesh botës, djallit, sepse është i fort, vetëm nëpërmjet forcës së Perëndis sot jemi në kishë. Vetëm me forcën dhe fuqinë e tij jemi sot këtu. Dhe është ajo të cilën e vuri në veprim në Krishtin, duke ringjallur prej së vdekurish dhe duke e vënë të ulej në të djathën e atit qellor në vendet qellore. Me këtë forcë na shpëtoi, na rilindi, na mban dhe do të na çoj deri në rrëmbimin e kishës. Nuk e di, e saktë se nuk din, ma çfarë të dim me këtë mendje tonë të vogël? Çfarë mund të kuptojmë me këto sy, me këto vesh, me zemrën tonë, mbretërinë e lavdishme të Perëndis, madhështinë e jashtëzakonshme të fuqisë së tij që vepron në ne? Për këtë arsye, vëllezër dhe motra, t'i largojmë sytë e tonë nga pranë nesh dhe të kërkojmë Atin, Birin dhe Frymën e Shenjtë, që të jetë ai mësuesi jonë, që të jetë mësuesi jonë, dhe që të jetë ati jonë qëllor. Amin.